لك يا حبيب الله أهدي تحياتي بلغ الحنين مداه فمتى لقاياتي أهدي تحياتي الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أفلندرم الله سبحانه وتعالى كريوس نجسيس صلوات السلامة يبرسلم تدرغور تا الله محمد صلى الله عليه وسلم ألوسم الله نلارتسوار Me emrët e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta, mëshira, rahmeti dhe falja Allahut, letje të mbi ju dhe mbi gjithë besimtarët deri në ditën e gjykimit. Të nderuar shikues, selamu alejkum, o rahmetullahi, o barakatuh. Paqja, shpëtimi, bekimi, mëshira e Allahut qoftë mbi ju. Ramazani po përfundon. Sot është dita e fundit e këtij muaji të bekuar. Sot është iftari i fundit i këtij muaji të bekuar. Musafiri i ardhur sot do të shkon. Të nderuar besimtar, sa ne kemi tregu seriozitet në mikpritjen e këtij musafiri. Sa ne kemi kushtu, kemi nda kohë në ibadet dhe në adhurim. Elus Allahun subhanahu wa ta'ala Navoj prej atyre që ne jemi mundu Jemi angazhu dhe jemi përpjek Që ta respektojmë dhe nderojmë këtë musafir Ku kjo letjet i knaqun me ne Të nderuar besimtar Elus Allahun subhanahu wa ta'ala që ti pranoj të gjitha adhurimet i badetet tona. Elus Allahun azze ve gjell që të mjap mu dhe juve sinceritet i khlas në fjallën dhe vepran. Pa dyshim që i badetet tona, adhurimet tona janë të pranuara kur ato apo nëse ato janë bo për hirë të Allahut Allahu im pranoj ibadetet tona Allahu im ndëgjoj lutjet tona Allahu im në mshira me mshirën tante shumë shpejt kalojnë ditët dhe netët. Shumë shpejt ikin muajt dhe vitet. Kjo është gjendja e dynjas. Është ligji Allahut që kohat shkoj. Kujto fjalët e Allahut. Ku ai në Kur'an thot wali kulli ajalin kitab që do thot
Përse cilin afat ekziston shënim evident se caktuar? Çdo periudhë kohore ka librin e vet, ku është shënu caki i çdo gjaje. Atëherë të mendojmë, të logjikojmë, të meditojmë dhe të marrim sim në kalimin e kohës, kalimin e netve, kalimin e ditve. Inne fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil leili wan nahar la ayatin li ulil albab. Allahu thot në krijimin e qiejve dhe tokës, ndryshimin e natës dhe ditës, ka argumentet qarta për ata që kanë arsye dhe mendje. Të nderuar besimtar, u mbyll kjo faqe, po përfundon muaj i bekuar i Ramazanit. Ka fitu kush ka fitu, ka humb kush ka humb. Qad efleha men zekkaha, wa qad khabe men dessaha. Pra ka shpëtuar ai që e pastron vetë veten, e ka dështu ai që e poshtron vetë veten. Ke adhuru Allahun gjatë këti muaji? Ke agjeru Ramazanin? Ke fal namazin? Ke shtrin dorën e ndihmës? Jo, ke lut Allahut? Ke bo adhurime dhe ibadet e shtes tjera? E ke shfrytzu, e ke nderu? E kemi këprit këtë muaj me nderimet më të veçanta dhe më të larta? Kad efleha men zekaha, e ke pastru vetë vetën, me këtë pastrim e ke arrit shpëtimin. Allahu im, na bë të gjithve për njerëzve të shpëtuar, e mos na bë prej atyne të dështuarve, sepse të dështuarit janë poshtruar këtë botë dhe në botën tjetër. Iku kaloi, po shkon, shkoi, shkoi koha, shkuan punt, shkoi koha, shkoi e gjithë ajo çka kemi bërë gjatë këtij muaji. Vall, shkoj ki muaj me falenderime dhe mirënjohje ndaj Allahut? Apo shkoj ki muaj me qërtime dhe me vrejtje? Ai që ka bo pun të mira, leti plotsoj pun të mira, edhe leti vazhdoj edhe më të tje, dhe leta përfundoj jetën me vepra dhe punë të mira. Vëllezër musliman, ummeti islam muslimanët kanë nevojë për ta llogarit ata vetë veten. Muslimanët kudo që jetojnë në botë kanë nevoj që ata t'i bëjnë një llogari vetë vetës, por kjo llogari t'jetë e vazhdueshme dhe e pandërprerë. Muslimanët kudo që jetojnë kanë nevoj për analiza, kanë nevoj që ta analizojnë gjendjen e tyne ku e kanë. Ummeti islam
ka nevoj që të merë mësime duhuna nga ibadeti dhe nga adhurimi. Në këtë kohë të bekuar të muaj të Ramazanit, ishte një shans dhe një mundësi që muslimanët të ndrojnë vetë vetën, të përmisojnë gjendjen e vetë, e të shfrytëzojnë ndjenjen e urisë, ndjenjen e sakrificës. Në motivim dhe në ngritje të lartë shpirtënore ishte rasti dhe mundësia. Vallë muslimant, ne a shfrytëzum këtë rast, a shfrytëzum dhe a përfitum nga ky muaj i bekuar. Çdo njëri prej nesh të jap llogari vetë vetes, çdo popull ta rishikoj gjendjen e vet, kështu që këtë formë dhe në këtë mënyrë ne mundemi të arrim në cakun dhe qëllimin ku Allahu Azza wa Jall prej neve kërkon. Të nderuar besimtar dhe besimtare, Ramazani ka dhurata dhe mësimet mëdha, të cilat duhet të realizohen të gjitha. Prej mësimeve më të mëdha që ne të gjithë duhet të marrim prej Ramazanit, vendos shmërin për ta luftu të keqen, vendos shmërin për ta luftu imoralitetin, vendos shmërin për ta luftu kriminalitetin, vendos shmëri për ta luftu çdo gjë që është e keqe, e damton besimtarin, e damton jetën e tij në këtë botë dhe në botën tjetër. Vendosmëri për ta luftuar padrejtsinë dhe të keqen në të gjitha format, në të gjitha instancat dhe në të gjitha poret e jetës. O robër të Allahut, ligjet e Islamit përmbajnë urtësi shumë të mëdha, synime dhe qëllime shumë të shtrejta. Prej synimeve dhe qëllimeve të agjerimit këtij muaji të Ramazan është një qëllim, një mjet për të arrit takwallëkin, devotshmërin, frikë, respektin ndaj Allahut. I nderuar i vëllah besimtar, në këtë muaj të bekuar, gjatë këti muaj të bekuar, te që po shikon e ndëgjon, a i boj i devotshëm? A i boj i moralshëm? A i boj i ndëgjushëm? A i boj i respektushëm? A i boj i devotshëm takua? Se qëllimi i Ramazanit është me të bo takua, që do tot me të bo devotshëm, me të bo njëri i cili i frigosh Allahut, njëri i cili i ndëgjën urnat e Allahut, njëri i cili je i disciplinuar mësimet, porosit
së gjerimet këshillat e Allahut. A je prej të në që e kja rritë këtë. Takua, takua lëki është cilësi e njëzve të mirë. Agjërimi shkollë, kurs, që të vesh dhe të mbëllon me petë kun e takua lëkit devot shmërisë. Agjërimi shkollë që të ngrit nivelin e moralit. Agjërimi shkollë që të zbukuron me sjellje, që të përmison shpirtin, të pasuron zemrën, të regulon anën e jashtme pamjen tonde, të regulon anën e mbrendshme, tjep vlera, tjep vullnet, tjep angazhim dhe përpjekje për punë më të tjeshme. Me një fjalë, agjërimi të forcon dhe të bën të vendosër në rrugën e Allahut. Vëlla musliman, motër muslimane, kërkesat e Kur'anit, kërkesat e Allahut vinë njëra pas tjetrës dhe të thrasin që ti të përqendrosh në fen e Allahut. Ti tjetosh besimtar, tjetosh musliman, tjetosh i vendosur, tjetosh me bindje dhe me iman deri në momentin e fundit kur del shpirti. Të nderuar, ne a kemi adhuru Allahun, a kemi adhuru Ramazanin, na jemi kon ibadet qit Ramazanit, a ibadet qit Allahut. Nëse ne e kemi adhuru Ramazanin, Ramazani po shkon. Nëse ne e kemi adhuru Allahun e lartësum, Allahu Azze ve Gjell është Zot edhe në muaj tjerë. Allahu Azze ve Gjell është i vetmi i cili duhet të adhurohet sa tjeti jeta jonë. Wa'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allahu urnon dhe thot, bëni ibadet Allahut, adhuroje Allahun tek deri sa të vjen ty vdekja. Porosi e Allahut që drejtohet ty, porosi e Allahut, Allahu i drejtohet mbar njerëzimit. Allahu kërkon prej neve që ne të adhurojmë Allahun deri në momentin e vdekjes dhe frymarrja e jon. Fundi i jetës sonë tjetë me iman dhe me besim, të paluhatur në Allahun, dalhim nga kjo bot me fjalën La ilahe illa Allah Muhammedur Rasulullah. Të nderuar shikues, lutjuni Allahut subhanehu ve taala që Allahut na bëj të mundur gjithve që ne t'jemi rab të Allahut, ne t'jemi adhurus të Allahut. Nëse ne jemi rab të Allahut,
nuk lejojm të jemi rob të askujt. Nëse ne nuk jemi rob të Allahut, nuk e adhurojm atë, nuk i krym urnat e ti, nuk përulemi për te, atëher bëhemi rob të robërve të Allahut. Do t'jemi të nështruar, do t'jemi të nënçmuar, do t'jemi të poshtrum dhe do t'jemi të shtypon dhe nuk do t'kemi mundësi që ne të gëzojmë të drejtat tona aty ku jemi. O robër të Allahut, kthenjuni Allahut, let jetë ky Ramazan, Ramazan i ndrimit dhe i përmesimit, Ramazan i ngritjes shpirtërore, Ramazan ku ne e konfirmojmë dhe e pranojmë dhe e besojmë Allahun, krijuesi jon, furnizuesi jon, i vetmi i cili pranon apo duhet të adhurohet, dhe ne jemi rob një herë e përgjithmonë deri në vdekje rob të Allahut, dhe nuk lejoj me qenë rob të askujt në asnjë vend, në asnjë kohë, por ne vetëm se e përulim qafën ton, i bim Allahut në rëqu, i bim Allahut në sejde në Ramazan, jashtë Ramazanit dhe gjatë tërë jetës son. A ki arrit në Ramazan këtë bindje? A ki arrit në Ramazan këtë lartësim dhe vedije? Nëse ke arrit, ke bo hapa në këtë drejtim, atëhe dije se ti je prej atyne që Allahu Azze ve Gjell do të lehtësoj jetën tënde, gjendjen tënde, dynjan tënde dhe fen tënde. Dëgjoje këshillën e Resulullahit sallallahu aleyhi ve sellem, që e rezimon, e përmbledh në dy tre fjalë shumë të shkurta. Erdhi një njeri te i dërguari Allahut Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem dhe i tha: o i dërguar i Allahut, ndëgjoje me vëmendje se çka i ka thonë. Ky njeri po i thot të dërguarit të Allahut: o i dërguar i Allahut, ma thuaj një fjalë në Islam për cilin ma nuk do ta pyes askënd. Ma thuaj një fjalë në Islam që unë mos e vesh askënd. Resulullah sallallahu alaihi wasallam ju përgjegj dhe i tha: kull, thuaj: amantu billah thumma staqim. Thuaj: kam besuar Allahun e pastaj përqendroho. Thuaj: amantu billah, e kam besu Allahun dhe përqendrohu. Forcohu, nguli kompt, në dinin e Allahut, në fen e Allahut, sepse aty e gjenë shpëtimin. Dy porosit shkurta: thuaj kam besu Allahun dhe përqendrohu re në besimin dhe fen e Allahut. Ndëgjoni fjalët e Allahut. Në lidhje me përqendrimin,
dhe vendos shmërin e besimtarit muslimanit në fen e ti. Allahu thot Kur'an, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannah خالدين فيها pa dyshim ata që thon Zoti ynë është Allahu dhe pastaj qëndrojnë në rrugën e drejt fela khaufun alejhim nuk kan arsyja ta mu friksu wala hum jahzenun dhe as nuk kan arsyje me u murzit e me u piklu ula i ke ashabul gjenneti khalidin e fia ata do tjen prej banorve të gjennetit dhe për gjithmon do në gjennet Allahu na i poftu. Nëse thu kam besu Allahun dhe përqendrohesh në fen e Allahut nuk ke nevoj me u mërzit as me u piklu sepse ti do t'jesh prej banorve gjennetit për gjithmon gjennet Allahun e i boftë mundë. Dëgjoje fjallën e Allahut, Allahu thot, wal mu'minune wal mu'minat, ba'duhum eulia u ba'd, besimtarët dhe besimtarët, janë të dashur për njëri tjetrin. A doni me qenë dashur me njëri tjetrin? Atëherë respektoni urnat e Allahut. A do një dashur me qenë njëni tjetrin? Besoni bindshëm në Allahun dhe qëndroni paluhatur në fen dinin e Allahut. Veproni, punoni ato pun dhe ato vepra që Allahu azze ve gjell është i knaqën. Ndë gjënë e fjallën e Allahut. Allahu thot, wa kul i'malu fe se jera Allahu amalekum wa rasuluhu wal mu'minun. Dhe thuaj, veproni, punoni, Allahu azze ve gjell do të shohë punën tuaj. Edhe i dërguari Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, edhe besimtarët. Të nderuar agjërues, ti gjatë këti muaj të Ramazanit, është dasht me i realizu disa synime dhe disa qëllime. Shpesoj dhe jam i bindur në Allahun azze ve gjell se ti e ki bo një gjatë t'il. Qka është dash ti me fitu? Me përfitu nga ki muaj i Ramazanit? Në një, ti gjatë këti muaj i Ramazanit, o Allah besimtar motër muslimane, është dash që ti gjatë këti muaj me fitu malin dhe knatsin
apo me të marë mali për rahmetin e Allahut. Pash Allahun, vete dhe dretën, atë ka marë mali gjatë këti muaj për Allahun dhe rahmetin e Allahut. Pyte vetën, vete vetën, am ka marë mali mu për rahmetin Allahut? Am ka marë mu mali për mshiren e Allahut? Të gjithve duhet në marë mali për rahmetin Allahut, se nëse nuk në merë mali, nuk malëngjehemi për rahmetin faljen e Allahut, nuk e kemi fitu faljen e Allahut. Nuk e kemi fitu rahmetin e Allahut. Të nderuar besimtar, lutjuri Allahut Azza wa Jall, që Allahu Azza wa Jall të naboj të mundër dhe të naboj prej atyne që na merë mali për rahmetin e Allahut. Që në fillim të Ramazanit kemi përmend një hadith të Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam, ku Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam spjegoi se njeriu me punën dhe ibadetin që e bën nuk mundet me hynë xhennetin e Allahut. Sahabët i than, o i dërguari i Allahut, a dhe ti nuk mundesh? Pejgamberi alaihi salatu wasallam tha, jo. Ta vetëm me mëshiru Allahu, vetëm me rahmetin e Allahut, kaplimi dhe përthekimi i mëshirës e Allahut, mëshira Allahut, mu mështën gjennetin e Allahut. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ma i zgjedhur i njerëzimit, pejgamberi i Allahut, ai nuk po mundet me hy me mshiren, vetëm se me mshiren e Allahut. Po te un, vla, motër, gjatë këti muaj, a kindi malin, a kindi malin për rahmetin e Allahut? Sepse me rahmetin e Allahut hën në gjennetin Allahut. Allahut thot, judkhilu me jeshe u fi rahmeti. Kot doja Allahu, e shtin mshiren, kot doja Allahu, me rahmetin e vet, me mshiren e vet, e shtin mshiren e vet, në rahmetin Allahut. Mundohu të sigurohesh që gjatë këti mujit ka marë mali për rahmetin e Allahut. Nëse e ke arrit këto, shpreso dhe gëzohu se ti jenë rrugë të mbarë. Gjatë këti Ramazani në ndy, a ki bo një jetë për Allahu mi t'i falë gjinahat? A je vetë disu që ti me u përmisu? A je vetë disu që ti me bo një jetë që unë mo e kam bo një jetë, kam vendosë që unë mu konë muslimani mirë dhe mu bo buri mirë? Nëse ki arritë këto, je në rrugë të barë. Gjatë të Ramazani e treta dhe e fundit, me gjitha këto ibadete a i ngrit në një shkallë më të lartë. Nëse ki qenë klasë të parë, a ki dalë në klasë dytë? Nëse ki qenë në një shkallë më të lartë, a ki kalu në një shkallë edhe më të lartë?
nëse ke arrit gjatë këti muji këto mi bo, atëherë ti je në rrugën e drejt, po në atë rrugë që të qënë drejt gjennetit Allahut. Të nderuar vëllezër besimtar, Ramazani përfundoi dhe ne mos të harrojmë se nuk kemi qenë adhurus të Ramazanit, por ne kemi qenë adhurus të Zotit Allahu të Ramazanit që e ka bo obligim, dhe Allahu është adhurus edhe pas muaj të Ramazanit. Dhe ne duhet t'i themi Allahut, o Allah, ne gjatë këti muaj kemi bo ibadet, por ne nuk jemi kon Ramazan gji, por na jemi kon ibadet qi, dhe ibadetin ndaj teje, o Allah, do ta bojmë edhe pas Ramazanit. Lutjuni Allahut me emrët e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta, dhe me emrin e ti të madh, Allahumme inni es'aluke bi enni eshhedu enneke ent Allah, La ilahe illa ent, el ahadu s-samed, el ledhi lem jelid, ve lem juled, ve lem jekullehu kufuven ahad, el mennanu bedi'u s-samawati vel ard, dhul gjelali vel ikram, el hayu el qajum. O Allah, forcona në rrugën tënde, që ta arrim gjennetin tënde. Të nderuar vëllezër besimtar, të nderuar motra muslimane, sot është dita e fundit e muajit Ramazan. Na kam bet edhe një iftar, edhe këtë iftar ta shfrytëzojmë në duan dhe në lutje. Ti lutemi Allahut subhanehu ve taala që ti pranoj të gjitha ibadetet, adhurimet tona. Ti lutemi Allahut që Allahut na forcojnë dinin dhe fen e Allahut. Ti lutemi Allahut në kohën e iftarit, edhe këtë iftar për këtë muaj të Ramazanit, që Allahut na bëj të mundër që në jetën tonë, sa do që t'jetojmë, edhe sa t'jetojmë, na bëje prej atyne që ne do t'jemi në dëgjus të urnave të Allahut. Të nderuar vëllezër besimtar, është dita e fundit e Ramazanit, por është edhe këshilla edhe ligjerata e fundit e këti muaj të Ramazanit për këtë muaj. Atëherë, mblejoni që pikës pari ta falenderoj Allahun Azze wa Gjell që na ka botë mundur me dhon një kontribut modest. Allahu i pastrof qëllimet e mia. Allahu Azze ve Gjell ma bof të risk, nasib, të mundshme, ikhlasin, sinceritetin, në të gjith atë që e kumë thonë gjatë këti muaj. Allahu është dëshmitar. Të nderuar besimtar dhe besimtare, dhe ju kum lut Allahut subhanehu wa ta'ala vazhdimisht, më shumë se njëherë në ditë, o Allah, ma bën të mundur që unë ta jap një kontribut për hirë tondin për ty vetëm o Allah, dhe vetëm në emën tondin, e mos më bën prej atyne medal, e me e kalzu vetën, e medal e me u lavdru, për më bën prej atyne që unë për hirë tondin çdo fjalë dhe çdo punë që e boj, ta boj për ty e jo për diko tjetër. Nuk jemi të nevojshëm për lavdatat njerëzve, nuk jemi të nevojshëm për lavdrime e komplimente, jemi të nevojshëm për juve të nderuar besimtar të boni dua për mu që Allahut mi falë gjunahet.
jemi të nevojshëm që të më kujtoni për të mirë, më këshiloni, të më sugjeroni, të më përkrahni në atë që është e mirë dhe që e kërkon Allahu dhe i dërguari i Allahut. Jemi nevojshëm për sinceritet dhe e lus Allahun Azze ve Gjell qysh e kom lut deri më tani edhe sot edhe në këtë moment e lus Allahun që kejt këtë pak pun pak shumë pak këtë pun për Islam që e kemi bo ta kemi bo për hirë të Allahut edhe e lus Allahun që Allahu let jetë i knaqur nëse Allahu është i knaqur edhe robërit e Allahut pa dyshim që duhen tjenë të knaqur. O Allahim, po të falenderohem edhe njëherë këtë rast dhe falenderimet ndajteje nuk duhet përfundojnë asë njëherë që ne bone ma bore të mundur që ta japë një kontribut modest dhe kjo është ligjerata dhe këshilla e fundit për këtë muaj të Ramazanit. Elus Allahun të mi falë gjunahet e mija. Elus Allahun subhanehu ve taala që këto pak vepra dhe pun që i kombo të më gjinden në logarin e veprave të mira në ditën e gjykimit. Të nderuar besimtar, gjithashtu pas falenderimit në Allahun Azze ve Gjell nuk mund kaloj edhe pa shpreh falenderime dhe mirënjohje edhe në disa drejtime tjera. Rasulullahi thot me lem jeshkurin nase lem jeshkurin la a i cili nuk shpreh falenderim mirënjohje ndaj njerëzve nuk ka shpreh falenderim mirënjohje ndaj Allahut. Nga ky hadith mësojmë që ne ti falenderojmë njerëzit, ti falenderojmë institucionet, ti falenderojmë edhe të tjetë, sepse në këtë njëre kemi falenderu edhe Allahun. Pas falenderimit më të madhë në Allahun, më pas më lejoni që ti falenderoj të gjithë dashamirët e fjales së Allahut që kanë dhonë mundësin me paraqit fjalen e Allahut pra televizionin spektri. Pronarët, punëtorët, ekipin, stafin, të gjithë pa i përmend emrat, të gjithë pa përjashtime, i falenderohem dhe lus Allahun subhanehu ve taala që prej më të madhit e deri te më i vogli, prej kryesorit, drejtorit e deri te punëtorit më i vogël i kësaj shtëpije informative i televizionit, Allahu azze ve gjell i Allah çdo të mirë që ata e dëshirojnë. Thunit gjithë amin. Elus Allahun subhanehu ve taala që të gjithë këta të shpërblej me të mirat e ti në gjennet. Elus Allahun subhanehu ve taala që këtyre ti japë të mira në dynja. Elus Allahun azze ve gjell që çdo e mirë, çdo mirësi e Allahut azze ve gjell let gjindet tek ata, let gjindet tek familjet e tyre, let gjindet tek shtëpit e tyre, dhe vetëm Allahu i lartësuar mund t'i shpërblej këta vllazni që kanë dhënë mundësin e paraqitjes fjales së Allahut. O Allah, po t'lutem me emrat ty të bukur dhe cilësit e tuja të larta, shpërblej këta vllazni që kanë kontribu, kanë dhënë mundësin me të mirat e tua dhe bënja u të mundur këtynve që këta t'i gëzojnë të mirat e tua në gjennet, në gjennetin më të lartë Firdevsin. Gjithashtu falenderimi i radhës
është për ju të nderuar besimtar, të nderuar vllazni, motra, prind, babalar, nona, tri e vjetër, bura e gra, Allahu Azza wa Jalla të gjithë juve, ju dhasht juve të mira, ju shpërbleft Allahu Azza wa Jalla juve që e kini ndëgju fjallën e Allahut. Allahu Azza wa Jalla ja u boft mundër hyrjen e të gjithë juve në gjennet. E lusë Allahun subhanahu wa ta'ala që ti ullzojt pa ullzuarit. E lusë Allahun subhanahu wa ta'ala që ti shërojt smut e besimtarve. E lusë Allahun azze ve gjell që ti liroj të gjithë burgosurit, vuajtësit që me pa drejt janë duke vujt muslimanët në për burgjet e botës. Allahu t'i liroj ata, t'i kthej shëndosh rahat e mirë në familjet e tyre. E falenderoj edhe njëherë Allahun azze ve gjell që Allahu azze ve gjell në nderoj si besimtar dhe si musliman. E falenderoj Allahun azze ve gjell me ato falenderime që Allahu azze ve gjell e meriton, dhe ne jemi të mangut falenderimin e plot të Allahut Azze ve Gjell. Po e përmbylli me duan, me duat dhe lutjet Allahu im, të lutem që të na jepësh ullheqje dhe ullheqësi të mirë. O Allah, na imbulot metat tona. O Allah, na qetson momentet më trishtuese. O Allah, përmirësoje gjendjen e muslimanëve. O Allah, pranoj lutjet dhe duat tona. Ti je dëgjues dhe i ditur. Prano pendimin se ti je pranuesi pendimit. O Allah, na fal të gjithë neve. O Allah, fali prindrit ton. O Allah, fali të gjithë besimtarët deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar, ligjërata për këtë muaj të Ramazanit është ligjërata e fundit. Por mos të harrojmë edhe një gjë, sepse interesimi i madh i ka qenë i besimtarve në përcjellje këti programi gjatë muajit Ramazan. Televizioni Spektri me dëshirë dhe vullnetin më të madh dhe më pozitiv po jep mundësinë që emisionet edhe pas Ramazanit njëherë në javë do t'jenë të vazhdueshme me lejen e Allahut. Në televizionin Spektri është shpjegu Islami dhe feja për çdo javë edhe më herët, por pas Ramazanit do t'jenë emisione drejt për drejta. Këtë mundësi po e jep ky televizion. Edhe njëherë, Allahu i shpërbleft, Allahu në peshojen e të mirave çdo mirësi ja shënoft. Të nderuar shikues, elus Allahun azze ve gjell na bojt mundër që ne ta fitojmë faljen dhe mshiren e ti. Elus Allahun azze ve gjell që të na takojnë gjennetin e ti. Elus Allahun azze ve gjell që ta pranoj agjerimin ton, ibadetin ton, adhurimin ton. Në fillim e falenderoj Allahun dhe në mbarim e falenderoj prap Allahun dhe i përcjelli salavatet bi Muhammedin më dashurin ton sallallahu aleyhi
ve sellem. Cerni Ramazanin çetir. Yula nen kuydesin dhe mbrojtjen e Allahut. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.